Këngëtarja nga Kosova Genta Ismaili është në pritje të ëmbël e do të gëzohet me dy fëmijë. Gjinin e binjakëve ajo ka zbuluar për publikun përmes një video në YouTube. Me barkun e rrumbullakosur e me petkun e shtatzanis, ajo ndau me fansat e saj momente të bukura nga festa e zbulimit të gjinis. Këtë moment e ka konsideruar si të shumë pritur prej kohësh. Festa e Gentës dhe biznesmeni turk Usta ishte fest familjare, vetëm e njerëzit më të afërt e të dashur të çiftit. Parandjenja e nënës bën Gentën të thotë se do të bëhet me dy djem, por partneri i saj beson se është një vajzë e një djalë. Nga kutia me përgjigjen dalin tullumbacet roz dhe blu. Genta dhe Usta kanë qelluar në shenjë, do të bëhen për herë të parë prindër të një vajze dhe një djali. Tani 37 vjeçares dhe partnerit të saj humbeten vetëm të mendojnë për emrat e të përgatisin pritjen e tyre. Për të tjera lajme dhe video interesante, ju ftojmë të bëni subscribe kanalin në YouTube Reflex.